shkori, në balë të gjoku, në kohën e vjetër, botja gjyshës me një djalosh tjetër. Pyetja gjyshën time, kush është kë djalosh? Aja më tha, është doja e mbet. Pyetja gjyshën time, pse diçka qëri? Aja më tha, karot është murë për njëri. Pashtu në ju mritur, shumë i redi, me gjokur në ti, u shkru fjolla liri.